Po ju pse se keni bë vaksinën? Po, tani nuk ka pas në një ofertë për këtë gjë. Jo, mendoj e para, që... më fal, e para gjë. E dyta, unë jam i person që e kam kalu Covidin. Dhe për të shuajtur çdo seriozitet, çdo kuriozitet tuaj, edhe pse është apo s'është kjo pasioni prisori, e kam kaluar në momentin kur u vra i riu i ndjer Klodian Rasha dhe unë akuzosha që isha organizatori i protestave të të rinëve të minorëve. Kini shumë me Covid, po, e kam kaluar. Po nuk ju thonë. Po nuk është kjo prioritet për mua, nuk është kjo për mua prioritet është kaloj, po të përdoren kriteret shkencore dhe të ketë siguri për qytetarët. Kaq. Nderuar president, me që jemi këtu, deklarata e presë e kryeministrit që politikanët janë të fundit, është deklaratë populiste, është deklaratë që nuk bazohet mbi faktorin e riskut, duke pasur parasysh. Po janë të fundit përveç kryeministrit që e bëri, kuptohet për qëllim për të frymëzuar qytetarët. Tani kjo nuk është e rëndësishme. Nuk është e rëndësishme. E rëndësishme është përdoren kritere shkencore, kaq siç e përdor gjithë bota. Po apo përdoren për shkak të kriterës sipas jush? Tani këtë gjykoni më mirë se unë. Jo, gjithë ideja është ta keni një opinion për vaksinën që po përdoren. Nuk kam dëshirë të politizoj më shumë këtë proces. Okay, kam qenë jam dhe do të jem gjithmonë bashkëpunës. Për mua mbetet prioritet siguria, po, dhe shëndeti i qytetarëve. Këtë kam treguar vazhdimisht. Dhe kam qenë shumë bashkëpunës me qeverinë për këtë çështje dhe me kryeministrin. Dhe gjithashtu duhet falenderoj opozitën, edhe kam falenduar dhe publikisht, e cila prej kohësh ka qenë mjaft e angazhuar, dhe shumë nga tezat që e hodhin fillim dhe që kryeministri përqeshi më pas i mori, edhe pse me vones, dhe opozita ka qenë shumë bashkëpunuese. I përqeshi dhe ambasadën ruse dhe pastaj u detyrua. E nuk ka rëndësi për këtë gjë, kaq. Tani, unë shpresoj që ai të mos e politizoj këtë çështje, dhe të jetë sa më i përmbajtur në mënyrë që kjo të mos ndikojë te siguria e pasurisë.